Dëgjues të nderuar të Radio Sibilave të Veriut, mirëmbrëma dhe mirë se vini në emisionet tona. Sonte për ju do të sjellim në vëmendje një pjesë të një qyteti të vogël, atje mes mushkrive të bjeshkëve të gjelbërta, e për kë bëhet fjalë për Pukën e vogël me rëndësi të madhe. Do të ndalemi në Pukë e do të shkojmë tek një shkollë ku mban emrin e poetit Miloš Gjergj Nikola Vigjeni. Kjo shkollë ka hapur portat e bashkëpunimit me ne si shkrimtar dhe si radio, e që me qasjen e saj dhe vizionin e tyre duket mjaft inovator. Kjo na ka bërë përshtypje dhe jemi ndalur në këtë vatër të dijes për të sjellë pranë jush njerëz të punës, bashkëpunimit, por edhe suksesit të tyre. Së bashku me zonjën Prenda Saidia do të përpiqemi të sjellim një pasqyrë aktivitetesh, e që në njërin nga aktivitetet ajo ka qenë edhe pjesëmarrëse mes nxënësve dhe kolektivit të kësaj shkolle, për të cilën do të flasim në vazhdim. Zonja Prenda, mirëmbrëma dhe mirë se vjen në emisionin që prezantim ka Pukën tuaj të dashur. Mirëmbrëma zoti Gzim, mirëmbrëma të dashur dëgjues ku të që jeni, pikërisht e nisim me Pukën time, që vërtet atje çdo fjalë, çdo shkronjë është e artë. Dhe fjalë pastaj të vazhdojmë apo të flasim fjalë e tekste. Të flasësh për Pukën duhet një kohë gjatë, por si që e thoni edhe ju tashmë, unë vërtet kam qenë në një por letrare, ose më bukur ta themi aty u bë fest në tetorin e letërsisë të muajit kaluar, dhe do flasim diçka rreth atij takimi, por edhe pak më gjerë gjatë kësaj ore promovimi për të cilën kemi se shflasim. Faleminderit zoti Gzim. Faleminderit edhe juve. Me qenë se po flasim për Pukën, le të përshëndesim pukianët e gjithë dëgjuesit tanë, kudo që janë brenda shtrojve etnike, me këngën Vendet e mia dhe Anja Zandor. Sa herë vim në të bjeshk krenare, në Pukën tonë me këngë dhe valle, këtu në ninë zemra knesi, s'ka s'ki Puka, në tanë Shqipni.
Emri ka ndoftë këngëtarit, por edhe tekstshkruesit. Zoti Tim. Po? Ne po duam të promovojmë përmes vanëve të Radio Sibilat e Veriut shkollën Migjenin Puk, që kemi se që flasim. Përpara se të shkojmë në shkollë, a do të na thuash diçka për emrin e kësaj shkolle, ose atë figurë të drejtur të letërsisë që jetoi, punoi, sakrifikoi e dhuroi për ne këtë një shekull më parë. Sigurisht se po, faleminderit zonja Brenda për mundësinë që më jepni. Të dashur dëgjues, ne duhet t'i themi disa fjalë edhe për poetin ton, si që quajmë ne, pra në literaturën tonë shqiptare, poeti i mjerimit. Pra kjo shkollë që mban emrin e poetit Dosh Gjergj Nikola Migjeni, dhe ne sigurisht se pa hyrë në shkollë do të ndeshim në reklamën e saj, pra në faqen e parë të saj, emrin e poetit Migjeni, dhe sigurisht se do të thuhen disa fjalë. Por ne do t'jemi shumë të shkurtër, sepse për Migjenin është shkruajtur mjaft dhe dihet edhe shumë në literaturë, megjithatë neve si piknisje do ta marrim këtë pikë dhe të themi disa fjalë edhe për poetin ton Mjerim. Meqense jemi në Puk dhe gjendemi në shkollën nëntëvjeçare Migjenin Puk, unë do të lexoj diçka për Migjenin. Miloš Gjergj Nikola Migjeni është i njohur si poet, autor dhe publicist shumë i njohur. Ai ishte poet dhe prozator shqiptar i shquar i viteve 1930 të shekullit 20. Migjeni është një ndër shkrimtarët më të lexuar e më të rëndësishëm të letërsisë shqipe të shekullit të 20. Në kohën që jetoi ishte një zë novator nga brenda dhe forma ku ndikimi në letërsinë shqipe të kohës bëri një epokë. Migjeni u përfshin në shkrimet fuqishme të kohës duke kaluar nga romantizmi revolucionar dhe realizmi kritik. Ai pasqyroi varfrinë dhe u bë mbrojtës i heronjeve të tij në krijimet. Bukën tonë të përditshme Falna sot, Bukuria që vret, Molle ndalume, Legjenda e Misrit, Ado që myrë zotni, etje, duke fshikulluar indiferentizmin e klasave ndaj vuajtjeve të popullit. Ndikimi i Migjenit mbi rrethanat e rinisë ishte i ndjeshëm. Këngët e tij u bën burim frymëzimi për rininë antifashiste shqiptare. Krijimtaria e tij e plot u bë njohur pas luftës së dytë botërore, kur regjimi botoi veprën e plot të tij, të cilat në vitet 1930 ishin qenë pjesërisht të pabotuara. Për veprën dhe jetën e Migjenit ju tani më jeni të njoftuar dhe sigurisht se keni lexuar mjaft literaturë. Dhe neve do t'jemi shumë të shkurt dhe ne do të kthehemi tek pika jone referencës, tek shkolla nëntëvjeçare Migjeni në Puk, për të cilën do të na flet rreth temës më gjerësisht zonja Brenda Sejdia nga. Faleminderit zonja Brenda, unë kaq kisha sepse nuk desha të zgjerohem për Migjenin, me që ka mjaft literaturë dhe dihet mjaft, por ne po kalojmë tek tema menjëherë. Çka mund na flasësh për aktivitetet e shkollës Migjeni? Në fakt, të flasësh për aktivitetet e shumta që zhvillohen në shkollën Migjeni në Puk, ka një larmi të jashtëzakonshme. Është një shkollë model. Është e pabesueshme nëse nuk e prek. Sepse një shkollë në një qytet vogël është e pa mendueshme ose nuk e koncepton që ka një nivel aq të lartë organizimi. Dhe kjo fal punës të madhe të stafit pedagogjik që janë kompakt dhe çdo orë mësimi e kanë larmi. Unë atje kam qenë vetë dhe vërtet më ka bërë shumë përshtypje, më ka lënë shumë mbresa. Dhe për këtë do flasim pak më vonë, sepse aktivitetet në shkollë nuk janë vetëm në fushën e letërsisë. Paçka se letërsinë e kanë primare, por ata janë në fushën e historisë, sportit e gjithçka tjetër. Pra ndoshta është edhe ajo zgjuarësia natyrale që i karakterizon kufianët,
të urtë, të thjesht, komunikues, shumë të zgjuar, por mbi të gjitha shumë punëtor. Dhe është pikërisht kjo që ata mësues, ata nxënës kanë primare mësimin. Të ngjanë si me vitet e postgjagjit, nuk e them për nga shtypja, por e them nga kultura dhe edukata që kanë, sepse të punosh vërtet është lavdi. Ne themi gjithmonë që arsimi ka rënë, atje jo. Te tregon puna, janë shumë bashkëpunues. Dhe kjo është krejt e vërtetueshme. Të 10 vjetori i çlirimit, festë kombëtare në shkollën Migjeni. Në kuadër të 10 vjetori i çlirimit të Shqipërisë, shkolla Migjeni u kthye në vallëtër emocionesh, dijesh dhe festimesh, duke organizuar një aktivitet madhështor që përfshiu të gjithë komunitetin shkollor. Atmosfera ishte mbushur me krenari kombëtare dhe emocion, ndërsa nxënësit dhe mësuesit u angazhuan në një program të pasur me këngë, valle, interpretime dhe konkurse historike. Konkursi në lëndën e historisë, një nga pikat kryesore të aktivitetit, ishte konkursi organizuar në lëndën e historisë, ku nxënësit e klasave të ndryshme testuan njohuritë e tyre mbi luftën nacionale shkrimtare, pyetjet e zgjedhura me kujdes nga mësuesit. U kthyen në sfida intelektuale që ngacmuan mendjen dhe zemrat e pjesëmarrësve. Grupi fitues u vlerësua me një certifikat me njohje dhe libra mbi historinë e Shqipërisë. Këngë dhe valle tradicionale, programi artistik solli një pasqyrë të gjallë të kulturës dhe frymës shqiptare. Grupi valleve të shkollës interpretoi valle kombëtare, duke mahnitur të pranishmit me energjinë dhe elegancën e tyre. Dhe nga ana tjetër, nxënësit interpretuan këngë historike si Shoku Partizan dhe Ku janë trimat, duke rikthyer emocionet e epokës së luftës. Dramatizime dhe interpretime artistike. Një tjetër moment i veçantë ishte dramatizimi i shkurtër i cili me titull Ushtrimi i lirisë u përgatit nga nxënësit e klasës së 8. Skena solli momente nga jeta dhe sakrificat e luftetarëve të lirisë, ndërsa interpretimet plot emocion përlotën publikun. Gjithashtu recitimi poezive patriotike si Shqipërio në naime dhe Flamuri Kuqezi u kthyen në një himn të gjallë për atë dheun. Gjithashtu përcjellim dhe fjalën përmbyllëse. Aktiviteti përfundoi me duartërhiqje të qarta dhe një atmosferë krenarie që ndihen në çdo cep të shkollës. Nxënësit dhe mësuesit u larguan nga ky aktivitet me një ndjenjë të thellë me njohje për të kaluarën dhe me besim për të ardhmen. Të rinjt janë trashëgimtarë të kësaj historie, tha një nga mësuesit e historisë. Mimoza Zeneli, përmes aktiviteteve si ky, ne jo vetëm që nderojmë të kaluarën, por edhe mësojmë brezat e rinj për rëndësinë e lirisë dhe bashkimit kombëtar. Ky 80 vjetor u kthye në një kujtesë fuqishme për të gjithë ne. Liria është një dhuratë e çmuar dhe duhet nderuar e mbrojtur gjithmonë. E lexova nga revista Sipërmarrësit. Pasi shkolla bashkëpunon me cilin do që i ofron produktivitet në mësimdhënie nxënësve të asaj shkolle. Dhe kjo është një admirim për stafin pedagogjik dhe drejtuesin e shkollës, i cili është i përkushtuar në çdo moment për mbarvajtjen e procesit mësimor. Zotin Due Dervishaj, të cilin gjejmë rastin ta përshëndesim. Po, zoti Gzim? Po, unë do të vazhdoj me pyetje me që ju keni qenë pjesë e këtyre aktiviteteve dhe sigurisht keni çfarë të na thoni. Zonja Brenda, sa të interesuar janë nxënësit asaj shkolle të përfshihen... Qoftë se para se të shkojmë atje, ne kemi ca video, nëse është mundur të transmetohen. Unë jam në vazhdimsi duke i transmetuar videot, nuk e di sa po mund t'i përcjellni ju, apo... Okej. Jam vazhdimisht duke në pauza jam duke i përcjell, por do të shtroja pyetjen.
Sa të interesuar Kemi janë qenë nxënësit muajin e asaj shkolle qersisë. të përfshihen në aktivitete apo edhe ta duan librin. Nxënësit asaj shkolle janë shumë të interesuar për librin, për aktivitetet, për procesin mësimor, për çdo fjalë që flasin, duket se janë shumë të mirë menduar. Arsyeja ishte se çdo mësues i çdo lënde ishte i përqendruar për mbarvajtjen me përpikmëri deri në përsosje të veprimit, të fjalës, me një kulturë të edukatë jashtëzakonshme. Qoftë mësuesja e letërsisë, për të marrë me nxënësit në krijimet e tyre, pra në krijimet të bëra vetë, qoftë në tregime, rralla apo poezi, të cilat u interpretuan gjatë atij aktiviteti, unë kam qenë e pranishme. Apo ballet, ajo që bënte shumë përshtypje ishte se të gjithë nxënësit ishin të veshur me kostumet kombëtare. Vajzat të veshura me kanac, me shamia, pra ishin të kompletuar deri në det. Një program i përsosur sikur të ishte para një publiku të gjerë, e jo para shkollës dhe shokëve të tyre. Unë më duket sikur e përjetoj atë emocion të asaj dite që unë ka qenë e pranishme, ku kam dhuruar ditë më përpara disa nga librat e mi, libra tuaja Zoti Eksem, Vera Gjonajt, Linda Fanës, por ajo që unë sri do të pa shpreh në njohjen e tyre, ditën që unë jam ftuar në aktivitet, të gjitha librat i kishin vënë në një tavolinë atje në hallin e shkollës dhe i merrnin me kamera njëra pas tjetrës. Pra ishte një vlerësim që ata i bënin librit. Dhe ishte gjëja më e bukur, ishte vërtet emocionuese. Dhe janë këto fakte të cilët nxënësit bëhen jo vetëm të vetëdijshëm që libri është gjëja më e shtrenjtë, por i bën ata të dashurojnë, mos rrinë pa atë. Ishin kudeshtar për të ditur se çfarë zhanësh librash janë, çfarë mund të kenë në brendin e tyre, kush janë autorët, pra domethënë ishin aq të interesuar sa edhe sikur të ishin në kryeqytet, nuk dohet të kishin atë interesim, sepse është një ndër shkollat, jo për të folkot, por ndër shkollat model. Për cilin do dëgjues apo shikues të këtij emisioni, për ta vërtetuar gjithçka që ne po themi sonte, le të futen në faqen e Facebookut të shkollës, Migjeni shkolla 9 vjeçare Migjeni Puk, dhe aty do jenë të pasqyruar amant fotove të gjitha aktivitetet e shkollës, për çdo lloj feste që ka viti. Dhe kjo është kultura dhe edukata që ne mbjellim tek brezat. E jo, siç ndodh rëndom, qoftë mes kryeqytetit, nxënësit të shkojnë me shkopinja, me thika, apo me gjëra që vjen tolerasësh, por me një kulturë edukat, siç i ka hije shqiptarit. Edhe unë e them me plot gojen, bravo i qoftë stafit pedagogjik, por dhe prindërve, sepse ata prindër, falë Zotit, kanë rritë fëmijë kaq të edukuar dhe janë shpresë për atë. Po Zoti Eksem? Faleminderit në përgjigjet. Ju keni dhuruar edhe libra për shkollën Migjeni, sikur cituat pak mes fjalëve aty. Dhe ç'na thoni, a ka edhe krijues të rinj në atë shkollë? Se dërgimi i librave tonë atje për shembull ka llogaritur në interesimin e brezave atje, dhe sigurisht ju keni mund të shihni edhe se cili është interesimi aty në nxënësve. Po, kishte disa nxënës. Në fakt, unë kam parë disa nga ata të cilët recituan në mënyrë të përkryer.
Dhe nuk le do të pasjell një tre nga ato. Ilion Kurkalia, lajmtari i gabuar, tregim. Në shkollën e vogël të fshatit, nxënësit po përgatiteshin për provimin e matematikës. Gjithçka duke e qetë, derisa u përhap një lajm i mrekullueshëm. Provimi është anuluar. Andi, lideri i lajmeve të shpejta, hyri në klasë duke bërtitur. Provimi nuk bëhet, mësuesja nuk ka ardhur. Gjithë nxënësit shpërthyen në ndërhoritje dhe nisën të largonin librat nga bankat. Por Aida, e njohur si detektivi i klasës, ngriti dorën dhe tha: "E sigurt që është e vërtet?" Kushta tha, Andi u skuq pak, por u përgjigj me vetbesim. Kujtistarja e klasës. E dëgjova kur po fliste me pastruesen në korridor. Pa humbur kohë, Aida doli nga klasa dhe shkoi ta kontrollonte situatën. Pas 5 minutash u kthye me një buzëqeshje fitimtare. "Andi, lajmet e tua janë të rreme, se testet e tua të bëra." Mësuesja është në zyrë duke na printuar pyetjet e provimit. Klasa u mbush me një heshtje të rëndë. Andi u përpoq të qeshte, por buzëqeshja i ngeli në mes. "Mirë, thash të bëja një provë," tha ai duke u ulur në vend. Dhe që nga ajo ditë, Andi mori një pseudonim të ri, lajmëtari i gabuar. Vërtet, me një mesazh të bukur. Faleminderit. Dimri, poezi, nga Wesley Shabani. Kur qielli zbardh me re të lehta dhe bura mbulon çdo shteg, çdo flet, dimri vjen si piktor i bardh, me ftohtësi, por zemrën në ngroh prap. Pemët veshin shallin për jakullit të ngrirë, era këndon këngën në dritare si psherëtim, fëmijët rendin, gëzojnë me topa bore, dimri u sel lojra të ëndra pa fundore. Po gjaku ty mos të ngroh gjithë shtëpinë, brenda ka qetësi, jashtë borë e bardhin, por dimri nuk sjell vetëm ftohtësi si jeshira, ai na bashkon me zjarrin dhe libra të dritarja. Wesley Shabani. Shumë e bukur, megjithse ai don të sfidojë kohët e vështira, por është i bashkuar me librin, ashtu siç e thamë edhe më herët. Gjëgjëza argëtuese, nga Algert Hilaj. Shtroj rrugën, por nuk ecën asnjëherë. Kush jam unë? Peneli bojës. Çfarë ka sy, por nuk e sheh? Gjilpëra. Gjithmonë ecën, por nuk ka këmbë. Gjithmonë rrjedh, por nuk është lum. E kush është? Koha. Ka dhënë, por nuk ka. Çfarë është? Krehëri. Luturoj pa krah, çaj pa sy dhe godas pa duar. Kush jam? Era. Shkoj aty, por jam gjithmonë aty. Ku ndodhet? Çfarë jam? Ndjen dimër, por nuk e ndjen ftohtë. Çfarë është? Bora, Algert Hilaj. Që kanë bërë një punë të mrekullueshme, një punë shkëlqyeshme, një punë për të kapur. Dhe që është përveç që po mësoj. Ata nuk rinë do të pa këndin e krijimtarisë. Përveç 1 milion Sepse thuhet se vendi ku çdo mendim bëhet art është pikërisht ai kënd. Letra e një libri të braktisur, e dashur lexuese.
Kam rritur gjatë për të dëgjuar zërin e faqeve të mia që krehen, për të ndjerë kishtat e tu, si kopertinën time dhe për ta ndarë me historinë që mbaj brenda. Dikur ishim tënde, madje edhe në ndërtime të gjata, por tani po pluhurosëm në një rast të harruar. A e dini se si tjetë? Kam aventura të stresuar. Tjetër të ka rrëmbyer vëmendjen. Apo ndoshta teknologjia ka dhënë vendin tim. Por unë nuk mëzitem. Kam duruar dekada dhe mund të pres edhe pak. E di që një ditë kur të kushtoj nostalgjia, aromën që parë të atëherë, ne do të jemi sërish bashkë. Dhe atëherë kujtë do, çdo libër i braktisur, bëhet një botë që pret të zbulohet. Mos më lërë të mbetem një kujtim i harruar, me dashuri, libri yt i vjetër, e gbjona të pali. Buk. A nuk ishte e bukur? Faleminderit, tonë brenda. Faleminderit ju. Neve për njoftimin tuaj, sepse ju nuk mund ta përcjellni, po japim her mas here pjesë nga video incizimet që ju na keni sjellë. Në kualitetin që dohet dhe po japim edhe shpresojmë që dëgjuesi ynë po na mirë kupton. Janë pjesa aktiviteti dhe janë shumë të vlefshme për nxënësit atje. Apo edhe për kolektivin e tyre. Keni për të lexuar gjë tjetër apo do pata dëshirë të shtroj edhe një pyetje? Po, aktivitete tjera zhvillohen në këtë shkollë. Neve kemi njoftime për shembull për me se atje nxjerrët edhe një revistë dhe siç duket unë pyetjen e kam formuluar nga faqja 9 dhe 10 atje. Faleminderit. Në fakt, siç e thash edhe më herët, atje festohet për gjithë festat. Por meqense e kanë pasqyruar kaq bukur 7-8 marsin si festat ndërkombëtare, të gruas dhe mësuesit. Unë po e lexoj me shumë kënaqësi. Një festë e ngjyrave për 7-8 marsin, në prag të 7-8 marsit shkolla jonë mbush me ngjyra, ndërtim të aktivitete. Mëngjesi 6 marsit filloi me një shfaqje të mrekullueshme në sallën e shkollës. Nxënësit e shkollës treguan talentin e tyre artistik, duke interpretuar ballad e këngë me një profesionalizëm të lartë. Këngët me melodi të bukura dhe me tekste të mbushura me mesazhe pozitive, ballad të ndryshme, të interpretuara me shkatësi dhe energji, bën një pjesë e rëndësishme e shfaqjes duke krijuar një atmosferë festive dhe të gëzueshme. Mësuesja, shtylla e dijes. Që nuk mban kuror, por jem mbretëresh, me fjalë të arta, urtësi e shpresë, në thronin e dijes, me dorë të fortë, ndriçon mendjet, hap dyert e botës. Në heshtje sakrifikon, pa kërkuar lavdi, ndërton të ardhmen me shpirt e durim, si një skulptore dhe në shpirt gratëri dhe në çdo mësim, lëgjur fakti. Kur rrugët janë njegull e shpresa lëkundet, si e busulla që kur s'ka bën, na mëson të ngrihemi, të mos ndalemi, ecim përpara, të mos dorëzohemi. Sot falenderojmë me zemër të bardhë për çdo mësim, çdo fjalë të artë. Se dia nuk vdes, as koha se shua, ajo jeton te ne,
falë duarve tua. Gëzuar 7 marsin, shtyll e dijes. Te për e bukur, Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit edhe atyre që kanë punuar me përkushtim për të mbushur faqet e revistës, por edhe për të na dhënë ne mundësinë që sonte të flasim për këtë shkollë, për atë staf pedagogjik dhe ata nxënës të mrekullueshëm të cilët nderojnë edhe ne, pale pukën e prindrit e tyre. Dita e dytë. Një surprizë e këndshme për mësuese. Në 7 mars, nxënësit e klasës sonë i dhanë një surprizë të këndshme mësueses sonë. Ne i përgatitëm një dhuratë të veçantë, një buqet me lule të bukura dhe një farë burimi me fjalë të ngrohta. Mësuesja u emocionua shumë nga këtë surprizë e bukur dhe na shprehu mirënjohje për dashurinë dhe respektin që ne i tregojmë. Mirënjohja është gjëja më e bukur në këtë botë, është dhurata më e mirë që mund të jepet. Një festë e paharrueshme. 7 marsi, dita ndërkombëtare e mësuesve. U festua me shumë entuziazëm. Krijoi një ambient të veçantë, duke i bashkuar të gjithë nxënësit e mësuesit në një atmosferë festive dhe të mbushur me dashuri. Ato 2 ditë të veçanta 6 e 7 marsi u bën një përvojë paharrueshme për të gjithë nxënësit e shkollës sonë. Ato mbushën me gëzim, dashuri dhe respekt për mësuesit, duke krijuar kujtime të bukura që do të mbeten gjatë në mendjet e tyre. Shkolla Migjeni feston ditën e alfabetit. Jam shumë e bindur që në shkollën Migjeni jo vetëm festohet dita e alfabetit, por respektohen shkronjat. E them kështu për arsye se fatkeqësisht ky fenomen po ndodh gjithnjë me radhë. Pasi në shumë shkolla, anë e manë kombiton, por së paku në Shqipëri, po ndodh ajo që nuk duhet të ndodhë. Ne duhet vajtojmë për ato shkronjat e dorës që dikur me shumë mundimi kemi mësuar. Sot u kthyen të shkruhet me shkronja shtypit, gjysma, sepse po mëson të shkruhen në kompjuter dhe për shkronjat e dorës është vërtet ndjej një kënaqësi të zakonshme që sot jam në shkollën Kupi Drejtan. Ashtu si të shtypit. Unë ndoshta për mua s'kan qenë pjesëmëritë së shkolle, ka qenë kaq i lartë. Në ambientet mrekullueshme, të pasura me nxënës të shkëlqyer, po mundesh më na i them pjesë dy fjalë të cilat besoj që do jeni inspirim edhe për drejtuesit e shkollave të tjera. Organizoi një aktivitet të veçantë ku nxënësit e mësuesit festuan me krenari këtë trashëgimi të çmuar. Një ditë e mbushur me emocion dhe kulturë. Nxënësit sollën në skenë një program të larmishëm kulturor, përfshirë recitime, këngë dhe interpretim fragmentesh nga jeta e delegatëve që vendosën alfabetin shqip. Një nga pjesët më emocionuese të aktivitetit ishte dramatizimi i një skene nga Kongresi i Manastirit ku nxënësit u shndërruan në figurat më dha të atij vendi historik. Me pasion dhe përkushtim, ata sollën në jetë debatet dhe vendimet që bëjnë të mundur krijimin e alfabetit të sotëm. Në ambientet e shkollës u organizua edhe një ekspozitë me punimet e nxënësve ku ata prezantuan ese, piktura dhe postera mbi rëndësinë e alfabetit shqip. Në këto krijime artistike pasqyrohej dashuria dhe respekti për gjuhën shqipe, duke treguar se brezat e rinj vazhdojnë të mbajnë gjallë frymën e Kongresit Unë të falenderoj sinqerisht edhe për ftesën e sotme, por gjitha për punën me kaq shumë vlerë, në mënyrë shumë dinjitoze që ju bëni për brezat e sotme. Shumë faleminderit, shumë urime, shumë suksese. Por edhe një udhërrëfyes për të ardhmen, duke na kujtuar se ruajtja dhe pasurimi i gjuhës shqipe është detyrë e çdo brezi. Më duket, kishim diçka edhe për? Nëse ju nuk keni çfarë të na thoni, do të kërkoj edhe një pyetje tjetër të shkoj. Apo keni akoma për të na thënë për të
Jo, vazhdo me pyetjen. Po, sigurisht se ka edhe aktivitete sportive kjo shkollë dhe sporti është pjesë e jetës. Çfarë aktivitete sportive zhvillohen në shkollë dhe çfarë do të ju, çfarë keni parë ju? Ata zhvillojnë përveç se aktivitete sportive në shkollë, arrin të bëjnë edhe kampionat, pra kampionati futbollit në shkollën Mexheni. Fitoria që bashkoi emocionet dhe pasionet sportive. Pra është puna e përkushtuar e shkollës, të cilët arrin të realizojnë kampionat, por edhe të dhurojnë emocione të pranishmëve. Gjithë cilën gjithnjë e vërrallë po ndodhë qoftë edhe në shkollat më të përparuara në qytet. Thjesht mund të bëhet në një lojë dhe mbetet në atë kuadër. Me 5 qershor 2024, robori shkollës Mexheni është ndërrua në një arenë emocionuese ku sporti, pasioni dhe shpirti i garës u bashkuan në kampionatin tradicional të futbollit mes klasave të 6-ta deri tek e 9-ta. Ky aktivitet, që tashmë është kthyer në një traditë të dashur për nxënësit dhe stafin pedagogjik, solli emocione të forta dhe momente të paharrueshme për gjithë pjesëmarrësit. Pas një sër ndeshjesh të mbushura me entuziazëm dhe rivalitet të ndershëm, finalja kulmoi me përballjen mes klasave të 7-ta dhe asaj të 9-ta. Drejtor Ndue. Tifozët e zjarrt Unë vërtet jej në klasë drejtues të shkollës, mbështeten me brohoritje dhe duartrokitje çdo aksion dhe gol. Loja u karakterizua nga një ritëm dinamik dhe përkushtim maksimal nga të dyja skuadrat, por në fund ishte klasa 7 ajo që arriti të shkëlqejë. Duke siguruar fitoren, duke përrëzuar vetën si kampionet të këtij edicioni. Unë ndoshta Gëzimi fitores shpërtheu mes lojtarëve të klasës 7, të cilët festuan me emocion të madh këtë arritje të merituar. Emocionet e tyre u pasqyruan jo vetëm në fytyrat plot entuziazëm, por dhe në përqafimet e thirrjet të gëzimit që mbushën oborrin e shkollës. Në ceremoninë e ndarjes së çmimeve, drejtoria e shkollës vlerësoi jo vetëm kuizin, por edhe gjitha skuadrat pjesëmarrëse për frymën sportive, disiplinën, bashkëpunimin e treguar gjatë kampionatit. Ky aktivitet nuk është thjesht një garë për të fituar, por një mundësi për të zhvilluar shpirtin e ekipit, respektin dhe dashurinë për sportin, shpreh drejtori i shkollës gjatë fjalës së tij. Mësuesit ishin gjithashtu mbështetës të zjarrt të nxënësve, duke mbështetur jo vetëm suksesin fush, por dhe rëndësinë e ndershmërisë dhe lojës së pastër. Kampionati i futbollit në shkollën Mexheni për vitin 2024 u mbyll me fitues të qartë, por mbi të gjitha me një ndjenjë të thellë bashkimi dhe krenaria për shkollën tonë. Ky aktivitet do mbetet një kujtim i bukur në zemrat e të gjithë atyre që morën pjesë, duke dëshmuar se sporti nuk jep vetëm fitues, por vlerën miqësi dhe përvoja që zgjasin për jetë. Pra kishte dhe kampionati nuk shërben vetëm si kampionat, pra e thash edhe më herët, por ajo që të bën shumë përshtypje është ai shpirti i zjarrt, një ndjenje pastër njerëzore që të shtyn të mësoj për të nderuar veten, për të nderuar prindrit, për të nderuar bukën, por e tha atë. Ajo që të bën shumë përshtypje është se atje mes malesh, një qytet prit i vogël, me njerëz aq të pisëm, të zellshëm, punëtor, të ndershëm. Pra me virtytet më të larta që mund të ketë malësori. Është krenari kombëtare, jo vetëm për ne bukën, është krenari kombëtare. Faleminderit, zonja Brenda. Besoj që përmbyllët atë pyetje më herët. Tani më
Dua të kthehem pra përsëri tek aktiviteti. Ju keni marrë pjesë në një orë letrare të shkollës. Çfarë do të na sjellni në vëmendje për publikun e gjerë dhe për shtypjet tuaja nga ky aktivitet në gamën e përgjithshme, pra në atë të përgjithshme që ju keni kaluar dhe për ajo që më ka bërë shumë përshtypje, disa bie edhe ti shoqërisë. Sigurisht se po, asgjë nuk do të ishte tepër nëse do të sillet në vëmendje. Ajo që të bën shumë përshtypje, libri është i rekomanduar dhe jo vetëm. Por atyre sikur u kërkon shpirti. E duan artin, duan artin letrar, duan artin muzikor, duan artin sportiv. Pra janë të dashuruar pasaj. Por secili gjen vetën në një fushë, dhe kjo është gjëja më e kjo nuk i pengon për të provuar ndoshta në dy fusha. Ajo që më bëri shumë përshtypje ishte se recituar ose për të lexuar qoftë poezime apo gjëra, poezi, çfarëdo zhanre që preknin, kishin shumë knaqësi t'i lexonin vetë, pa një droje, pa ndonjë japim të menjohje resursit të tërësisë. Ajo që të përshtypje sa ta fëmija është vegjël me kryua që bukur. Të vazhdonin me ato elementet e dukura të poezisë. Është vërtet për t'i thënë bravo jo vetëm atyre, por dhe mësuesve të tërësisë, të cilët kam shumë besim që ata kanë bërë shumë punë me ta. Pa shka se puna e shkon zinxhir, që pa zinxhir nuk realizohet, por shpirti i tyre është shumë punëtor, shpirti i tyre është luftarak. Ata duan vetëm të mësojnë, duan të ndrinë mendjet e tyre, dhe kjo është gjëja më e bukur që mund të konstatosh tek secili prej tyre. Dhe jo një numër i vogël, por kishte goxha nxënës që letërsinë e përqafonin shumë fort. Flisnin ose krijonin mbi figura kombëtare, siç ishte Florin me Migjenin, me Fishtën, shumë figura të tjera. Pra kjo tregon se ata i kanë studiuar janë në një farë mënyrë për të vardhëzuar për ato figura letrare, që i përkasin normal historisë shqiptare. Zonja Prema, nuk di nëse do të na thonë diçka, por gjatë kohës dhe një pyetje për të cilën jam edhe kurioz. Unë muret e kësaj shkolle pa shumë gazeta të bukurit dhe shumë figura, qoftë ato historike apo qoftë edhe ato letrare. Dhe pash një pushtim shumë profesional, pra të radhitjes së tyre, të renditjes së tyre, por të stërvimit të tyre që më bëni shumë. Dhe kjo sigurisht se ju ka rënë në sy edhe juve, do të na thoni ndonjë fjalë edhe patjetër zoti Klim, kush është i dashuruar me librin din të krijojë, din të ndërtojë, din të paraqesë, din të bashkëpunoj, dhe këto virtyte, po them, fal punës tyre të përkushtuar, e kanë bërë atë shkollë që të jetë model siç e thash edhe në fillim. Pasi gjëja e parë, të gjithë drejtuesit e asaj shkolle në 60 vite kanë fotografitë aty, dhe kushdo që hyn për të vizituar atë muzeun e shkollës, është libri i përshtypjeve, emri i drejtuesve, mësuesit të cilët kanë krijuar kanë lënë aty si pasuri ose testament. Pra është
është vërtet një larmi që kushdo që ka qenë një herë, ka shumë dëshirë të shkoj ta vizitoj prapë, sepse çdo herë që shkon, zbulon ndonjë element që ndoshta i ka kaluar. Drejtor Ndue. Unë aty vërtet emrat e klasike së poshtë që sot jam shkollën kur ti drejton. Ndër vite, unë ndoshta për mua s'kan qenë pishmëri që niveli së shkolle ka qenë kaq i lartë, me ambjente të mrekullueshme, të pasura me nxënës të shkëlqyer. A mundesh më na thon thjesht dy fjalë të cilat besoj që do jeni inspirim edhe për drejtuesit e shkollave të tjera. Dhe gjithçka që është ndërtuar ndër dekada. Ajo që të bën shumë përshtypje dhe drejtuesit aktual ose stafi pedagogjik. Po të shkosh në një shkollë diku tjetër, që kam shkuar dhe në shkolla të tjera plot, në orë të mësimit, e në fakt është e drejtë që mos t'i trazosh, por ishte ndryshe. I mlidhnin mësuesit e letërsisë për shembull, por edhe nxënës që e përqafojnë shumë letërsinë, për ta kthyer në një farë bashkëbisedimi të shkurtër, ose për të ftuar në aktivitetet veçanta që shkolla organizon mbi letërsinë apo mbi fusha të tjera, siç është historia apo me një përgatitje pedagogjike të shkëlqyer, të papretueshëm, komunikues. Pra janë këto elemente të cilët unë të falenderoj sinqerisht edhe për ftesën e sotme, por mbi gjitha për punën e me kaq shumë vlerë, në shumë dinjitoze që ju bëni progresa të shahmes. Shumë faleminderit, shumë urime, shumë suksese. Stafi pedagogjik nuk e se shpret nga nxënësit, por në rastin konkret ata të shkojnë si në kënd të drejtën dhe sado që të flasësh, por nuk e vizitove atë shkollë, gjithmonë humb diçka. Unë kisha thënë që mësues nga treva të ndryshme do kishte qenë shumë e nevojshme ta merrnin si shembull, ta vizitonin dhe të shifet me syrin e secilit se që prioritete ka shkolla për arsimin dhe për nxënësit e saj, sepse nxënësit e sotëm janë e ardhmja e nesërme këtij vendi, janë lideret e këtij vendi, prandaj aty punohet me përkushtim. Dhe përkushtimi aty nuk ka fund. Unë vërtet më duhet vërtet një fjalor për thënë ato fjalët e duhura që duhet thënë për gjithçka që unë kam parë atje, sepse sado që them, sado që mund ta përshkruaj prapë them disa detaje mund të kem kaluar. Por shpresoj që herë tjetër kur shkoj detaje të tjera do sjell për. Sigurisht se po, Zonja Prenda, neve gradualisht po vim edhe tek fundi. Po, edhe një faqe ku gjithsesi me shumë kënaqësi. Faleminderit. Se si stafi pedagogjik me shumë përkushtim bëjnë rekomandimin e librit tek studentët e tyre. E jo vetëm duke a thënë me gojë, ashtu siç është edhe detyrë, por duke i shkruar, duke i dokumentuar, duke i shpalos në për gazeta, revista, ashtu siç edhe e kanë kërkuar që sonte të jenë në Radio Sibila të Veriut, nesër pas nesër edhe në radiot e tjera, sepse në fund të fundit ja vlen të flitet për ta. Ja vlen të mësohet se si ai staf pedagogjik arrin të ketë progres në gjithë fushat e mësimdhënies. Pra është një larmi, është një bukuri shpirtërore. Çfarëdo që të flasësh nuk e kompleton dot të gjithë atë mrekulli që është mbjell tek ata nxënës. Rekomandim për libra, thonë. Një udhëtim në botën e librit përmes bibliotekës së shkollës, që vërtet ishte një bibliotekë goxha e pasur. Leximi është një dritare drejtësies
dhe imagjinatës. Në bibliotekën e shkollës sonë, çdo nxënës mund të gjejë libra që frymëzojnë, edukojnë dhe argëtojnë. Për të gjithë kemi përzgjedhur rekomandime nga zhanre të ndryshme. Letërsi artistike. Gjenerali ushtrisë të tekur Ismail Kadare, një roman i fuqishëm mbi kujtesën dhe historinë. Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo, Drejtor Agolli, pra një satirë mbi burokracinë dhe realitetin shqiptar. Poezi, Bargjet e lira me Gjeni. Poezi që pasqyrojnë realitetin e recital me një stil të fuqishëm dhe të ndjerë. Lakuta e Malësisë, Qershfishta, një kryevepër epike e letërsisë shqiptare. Libra për fëmijë dhe të rinj, Aventurat e Tom Sawyerit, Mark Twain, një klasik i jashtëzakonshëm për gjitha moshat, Harry Potter dhe Buri filozofal, Rowling, një histori magjike për të gjitha ata që duan aventura fantastike, mos harro. Biblioteka e shkollës është një thesar i hapur për gjithë. Vizitoje, huazo një libër dhe lexo për të zgjeruar horizontin tënd. Leximi të bën të lirë. Ndaj, zgjidh një libër sot dhe le të nisë aventura jote në botën e fjalës së shkruar. A nuk është e gjitha kjo një frymëzim për të gjithë nxënësit e asaj shkolle, por jo vetëm? Sepse të gjitha këto rekomandime, kur hidhen në letër, sot qoftë për një shkrimtar apo një poet e nesër për dikën tjetër, a nuk është një nxitje kjo për të frymëzuar dhe për të bërë inspirim për gjeneratat, duke filluar me ata nxënës që aktualisht i kanë në përorët e tyre të mësimit. Por me bindje them që ishte më bukur të ishe në aktivitetet e asaj shkolle, se shkoshe në gjimnazën ndoshta dhe në qytet. Këtë nuk e them se unë jam nga Puka dhe dua Pukën, por unë jam shumë krenare se jam pukjane dhe flas për vlerat reale që kanë. Faleminderit zoti Gzim. Faleminderit juve, zënë Brenda, nga profili që sollëm dhe nga librat në tavolinë që pash. Edhe pse unë s'kam qenë atje, unë e shoh veten se unë jam edhe në bibliotekat. Aty jam brenda e shkollave, të institucioneve të ndryshme, pavarësisht se nesër do jemi ose do jemi, ne jemi aty. Unë këtu dua të kujtoj dhe dua të falenderoj për këtë aktivitet dhe për marrje edhe zonjën Bore Sejdia Shkoza, e cila ka qenë bashkë me juve, dhe dua të kujtoj edhe për dëgjuesit, për gjithë ata nxënës e mësues të asaj shkolle, dhe dua të falenderoj edhe zonjën Bore Shkoza Sejdia për pjesëmarrjen e saj që ju kanë ndjekur në aktivitet dhe ju ka bashkëshortuar. Do të falenderoj edhe një herë dhe duhet të përshëndes. Faleminderit. Nëse nuk do të kishim për të thënë më shumë, sigurisht se është e nevojshme tani të mendoni ta mbyllim. Është e nevojshme të lexoni edhe komentet. Presoj që ju t'ja arrini. Falosni megjithse është i shpërndar në për shumë faqe. Kam shpërndar tek metafora, tek faqja ime, pastaj tek Bilat e Veriut, sigurisht se edhe ju tek Pena e Art dhe në faqen tuaj, dhe ka dhe shpërndarës të tjerë, të cilët kanë bërë shpërndarën gjatë transmetimit të emisionit. Kanë bërë shpërndarën dhe vërtet i falenderoj për ta se jemi drejt për drejt në emision dhe nganjëherë edhe kemi edhe lëvizje fotografish, por në ku që jemi, pra duke hequr emisionin, duke bashkëpunuar me zota, sigurisht se jemi edhe të ngarkuar me prerjen e filmave dhe na krijon nga pak edhe strese, por sigurisht se ju na mirëfiloni dhe faleminderit zënë. Faleminderit ju zoti Gzim, unë falenderoj çdo dëgjues që rrin me ne, na komenton, na pëlqen, na shpërndon,
sepse mbi gjitha bëhen frymëzim dhe na bëjnë na shtyn që këtë mision tonin ta shtrim në kohë. Dhe vërtet falenderuese. Fatmira Limani, urime suksese respektues drejtuesi i misionit. Faleminderit poete, barsi ju. Mariana Sulejmani, suksese pafund gjithashtu mike. Gjon Kruja, do të bëj të pamundur që ju dëgjoj respekt e suksese. Të Maxhuni, suksese Kusha, Vitore Gjonaj, suksese, Bashki Majazi, urime suksese, Bardul Rapo, urime respekt, Julian Basha, urime dhe suksese brenda tia, Besim Hafizi, urime suksese, Leoniti Niti Tullaj, urime dhe suksese, Dila Zhevana i Gjergji, urime suksese të kesh zemër, Gjemil Saliu, suksese, Vjonca Shala, suksese, Natasha Shameti, suksese, respekt, Aisha Gjurici, bravo i sukseset më teshme, Betullah Muftari, bravo, Lina Bata, knashësi për t'ju ndjekur, Shpresa Fundo Gjergji, suksese, Drita Dekaj, super, juroj sukseset pa fundme, Gjin Koldodaj, shumë urime. Ju jemi falenderues secilit prej jush për komentet, ju urojmë shëndet, suksese, mbarësi ju e familjarëve tuaj. Përshëndesim të gjithë miqtë që kanë pëlqyer emisionin. Perviz Karoshi, Gulzim Hajdari, Lulieta Bushi, Gzima Ingeraj, Hatip Pulaj, Lula Shprigja, Nikrosaj, Ilia Kurti, Shpresa Fundo Gjergji, Nëmet Sale, Bejtullah Miftari, Ibrahim Mavraj, Anit Roka, Kastriot Korobeshaj, Mikel Zinxhiria, Nadi Regjepi, Gazeta Thurai për Bianca Dusha, Monda Monda, Vjolca Jonca Shala, Ajeretin Shala, Lësh Gjoka, Petri Gjoni, Ndos Prendushi, Alma Krasniqi Gjoqaj, Imer Hysa, Recep Kacaferi, Ardian Hasa, Dafina Pietri Shordja, Leoniti Niti Tullaj, Agim Obria, Gjuler Hasani Samiu, Katjola Karoli, Rakela Agoli Gjeka, Julian Bashaj, Albert Rupcaj, Tori Shkoza, Hishmet Hasko, Kastriot Matrizi, Drita Guri, Gusti, Manoli Staza, Ton Maxhuni, Gjon Kruja, Mariana Sulejmani, Piro Milona Minella, Mjal Bashehu, Miranda Troci Derti, Shpresa Zurnaci, Fatmira Limani, Drita Tekaj, Lumturi Hazizaj, Max Binjakaj, Gëzim Geci, Ragib Bajrami, Emiliana Lisaj, Paulin Fusha, Dita Elbasani, Aisha Gjurici, Gramëz Tare, Lekçupi, Gjemil Salihu, Fatmir Bashi, Dila Zhevana i Gjergji, Gjon Lëlgjuraj, Selam Murati, File Përpepaj, Besim Hafizi, Sejdi Sopi, Bardul Rapo, Bashki Majazi, Nezir Zogaj, Vitore Gjonaj, Viktor Gjergji dhe Zekeria Idrisi. Falenderuesi secilit prej jush, ju urojmë shëndet e suksese gjithë shka të bukur në familjet tuaja. Edhe 1 minutë të lutem. Po gjithsesi, përpiqemi të nxjerrim gjithë ata që na Boresidje Shkoza, Ibrahim Sulejmani, Gjovalin Shkoza, Mehmet Shala, urime suksese, respekt. Age Bilani Luka, urime dhe suksese, na knaqet me këngën në vendet e mia, kemi nostalgji për Kukën. Fatmushe Gërguri, urime suksese. Gzimleda, urime suksese për emisionin. Ajredin Shala, urime emision i nderuar Gzim suksese. Gzim Hebi Ballari, urime suksese për na brendi mirë mbrëma, urime për emisionin. Mimoza Hoxha Gastra, suksese për punën e përkushtimin ndaj arsimit, letërsisë e artit letërsi. Alma Gjelaj Shkoza, urime për emisionin për punën e përkushtimin ndaj arsimit dhe letërsisë. Urime dhe shumë respekt për gjithë stafin tuaj të palodhur më në krye zotin Gzimaj Geraj dhe të nderuar zonin Prendasevia. Respekt dhe mirënjohje për ju. Ore Sejdia Shkoza, mirë mbrëma për ju drejtues të radios Sibila dhe Veriut, kam pas fatin të vizitoja të shkollë dhe më kanë lënë mbresa për një punë dinjitoze dhe të përkushtuar me respekt dhe urime. Gjon Kruja, ju dëgjoj dhe falenderoj pa mas për punën e palodhur që bëni bashkë me zotin Gzimaj Geraj. Për zëmërsisht falenderuese secilit prej jush
që sillni mesazhet, urimet, përshëndetjet me fjalët më të bukura prej zemre. Paqe të mira, shëndet e gjithçka të bukur ju e familjarët tuaj. Unë së fundmi uroj çdo besimtar katolik sonte në natën e Shën Gjergjit, paqe, shëndet, paqe bekime, paqe mbarësi, Urojmë dhe ne. e lumturi pafund. Faleminderit që na ndoqët. E bashkë do jemi nesër mbrëmë, bot 1 orë, në ditën botërore të librit. Zoti gëzim, shumë faleminderit për çdo fjalë të bukur që flet për Kukën. Faleminderit edhe juve, dëgjues të nderuar, dal nga dal kështu edhe i erdhi fundi i emisionit tonë. Shpresojmë që nesër të flasim. Pra, miru dëgjofshin dhe me të mira. Natë